Më lërë të nga të smoj pak, si është jesh vëndër në Partinë Socialiste? Nuk e di këtë një. E dita, kush komandon? Kush është në opozit dhe kush e ka pushtetin? Vëndër në Partinë Socialiste? Të them të drejtën. E ka nga të smoj shumë këtë? Nuk e, po, pa, shumë nga të smoj. Nuk e di këtë ndjenjën, se nuk është se kam në ndjesi të tilë. Po për dasmë të? Jo, s'ka di me fare. Di që sigurisht asë pak nuk më ndikon kjo pjesë, madje është qesharake që në një vend, po jemi vend i vogël. Në një vend në vitin 2023, të përmendet fakti që janë zënë dy vëllezër kur kanë patur dy bindje ndryshme, sa debate janë bënë familje. Patjetër, si që jeni çik shumë të një gjë. Ja po flasim se kemi edhe formatin, kemi edhe formatin e emisionit të tillë. Për hir të vërtetës, kur un kam një oranën, jam tërheqë nga intelekti i saj, nga zyrësia, nga humori, nga karakteri i saj, nga profili, nuk i kanë kërkuar as bio, as CV. Po më kur e morë vesh pastaj që vajza e dy politike. Dy socialistëve. As nuk ka interesuar fare. Un jam i lindur në i lindur në 87-ën, por i rritur në demokraci. As kam lidhje fare me këtë mentalitet. Po ti mendon që kjo nuk ndikon, ëh? Nuk ka shanse si ndikon. Po qesharake, qesharake. Nuk ka, nuk ka. Sigurisht kudo ku iki, është qesharake, është tem batute. Mirë, po në Shqipëri është kurioze kjo. Tem batute. Pse ti nuk e ke ndier se ka kuriozitet për këtë gjë? Ka kuriozitet sepse më pyet se është vend i vogël. Si argument në për batuta që ka bërë. Po shive tash. Pastaj fillojmë politikë. A mund të mund futemi në politikë, po? A mund kemi një trajnari më të madhe? Që të futem në një garë politike, përballë meje është një personazh politik që akuzohet për çdo vepër penale që përfshin kodin penal i Republikës së Shqipërisë. Për korrupsion, për vjedhje, për vrasjen e Ardi Gjoklet, për shumë vepra penale, ndërkohë mua më akuzojnë se më që kam dhëndër. Do me dhëmë pëse kam dashuruar një vajzë që mund të ketë bindje që nuk e di, ai ka pyet njëherë njëri këtë partneren tim çfarë bindje ka vetë, se mua nuk më intereson çfarë beson familja e saj. Sigurisht që ka të dia. Unë jam i bindur çfarë beson ajo. Unë jam i bindur se ka dhe mund ta kishim pyetur ditën që erdhi për të votuar për mua në primare të Partisë Demokratike. Po, ka ndryruar. Por ka diçka. Ajo që mua më bën përshtypje është si mundet domethënë ta marr unë për sulm apo ta kem problem këtë çështje kur është vetëm ajo që më përmendet.